30, qyre be fix 35, pëj. Aaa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 
Ok, shkajtarve, stej një djolla dhe t'ja marrë porët vetëm parë syve, vesht t'ja vjadhe, por... Ku kum pohën, isë kum pohën... Jo, për shëndeti Shqipe, mirë se erdhe te një video ere për gaming, mirë se erdhe Shqipe te Poli Simulator Patrol Officers. Mirë se erdhe Shqipe te kjo loja që e kena lonë dje edhe më keni thonë shumë komente ka pas të më thonë gjithë pjesën e dytë. Se di Shqipe, kum pas shumë komente që më keni thonë me lujt pjesën e dytë, që abona, ollo dhe shifti i dytë është kjo, dhe me thonë dita e dytë në punë. Që shpeshin një dje, i rene kalume që kemi lujt u konë i 4-5-tit. Ta shumë po i 5-5-tit, dhe me thonë i 5-ti maj. Edhe që apo du shqipe une mju gzu, grafika on është pasha zotën ekstrem që kam po qitë luj. Që apo du shqipe mju thonë on është se në tordhëmën, kur po bojnë shak tu pik ma shumë polici, po ma ipqin edhe kerrin. Edhe pas kerrit, po mi ipqin edhe shumë sen e tira. Une nuk e kisha dit iqë që kam edhe armëre, qëre kisha pishtëll, po se kom dit që kam. Budoll jam pasha zotin. Edhe këto që bën domethën me rrym, po edhe ajo qesi. Domethën e kam edhe radorin. Po radorin domethën për mikshyr ca po ecin kirrat, ama këto ma japin kur ti kur të bëja halo pikën punë. Tani muj me marr edhe këtë shenjën e policisë që i thosh stop njerëzve, edhe flashlight. Edhe shipe që shi dini ju, na po keni atë çep pak me ec, edhe me kshyr se ça po bëjnë njerëz. A janë të mirë derisa shkon edhe kjo ditë. Na duhet qipe 5 dit me shku në pun për mu bodi shka mirë, adi? O, që më që shpeqa tim qaj, o, ndrajja, shajen servis, o, vlo, se po ta rëstaj. Apo me nërë se nuk dzep lumja? Adi shka pik du... Nese, shtien gjep, se përna... Aaaa, shipe, që kjoj burja ka parku kjerën keq. A e ko, gjomën në thyme, a? O, dikush ja ka thy gjomën. Pasha zotin dikush e ka thë gjomën. Ama unë e kom ja dhe një denim se e ka hyp në trotuar, e ka hyp tu që nuk lejuot. Ajte, parking ticket, position alignment, e ke hop në sidewall, ke hyp këtu. Kruja që aty një ajmali, qa është do? Hehe, plus 10 pik, haha. Okej, të mirëmeq, gjomën kushta ka thë qushka, ndraja, që veshojme se. Okej, me prit pak shqipe dhe se të dele gjelë për ta se për më shkelin këta, se këta ishin njerës poshtër ishin. S'po prishin, hirt. Kanë thonë shqipe dhe bëdoll. Edhe pëse është e kuqja, ti këshyra ko kjera, si mos ko din. Ama qashtu beloq? Hajt, manikin e gjys. Opa, jem të një alarm, policis. Me nëzi s'po pres shqipe dhe... O, qyre bose, ko e ka hyp kjera, qyre. Po, pse be vlosës, po kam qef me shkryt kësi. Pasha allojnë, po, hajt që po ta shkryt një. Amo, di se kjo është me fatje që po ta shkryt. Nuk pi foli kësi i ripi thëm atin pse gjujte, po vesh pja jap me njerë, pja të shkruj një ajmali. I'm issuing you a ticket for littering, which should be about $25. Really? That's so much money. E, di valla, shumë pare e në këta, po. Have a nice day. Mo, nuk e gjujsh, që shtu mle dhe shmen edhe tani bësh pare ma shumë, ati nuk pagush denime, edhe bësh pare. A mu i menzer pare që tu për unë pak ku komër, s'ta ka vëshemi rrugën për modi. A, du të me shku menzer altin. Edhe me myq, shtjemër në shok se për nashe dikush. Po në muj mërë me mojt altin se policiam. A unë qështu be? Policiam une, a unë qështu be ta ulan po. Vesh nuk bën mja mot njerëzve se tutën. Kështu që kur gjonë nuk më thënë që shtjemër në shok ma mirë se. Qam po bën mërë kjo vetë këtu. A ta pysi, ja mërë s'kam qam me pyt. Po pa farë loqke. A në burë koka. Unë e shqipe nuk po mu isha me dola nina. Se policia më ka thonë mu së t'je vesh në qëtë vend. Por që ato s'po mu janë një medal. Tani, në ditën e dytë, nashta umqesin, thajnë mu shala një me shku. A bën me shiku që tu e farë për... O, se që shben nuk po kësen, pi që tu e që aty s'po kësen. A e ka parku mirë që kjipu. Aaaa, okej, nice. Mirë o punë në shqipe, polici mirë jam punë. U lollat e ngojt, mëre, në unë, se... Mu i me thonë që kjo djali mos konaj sen në qëndë, a ta kontrolloj. Jo mërë po turist tonë që a ka kjoja, ta shvesh pse ka qëndë, mos ka në isen atyt. Pe di shqipe, që kjo vojë za mumë thirë, a e poje, mumë ma boni me durë. Qa bone, a u lodha, a ko mu, ik, që shpo do, vesh, ha, ik, mërë do se po papët kopja rajt, që kje tjetër që shqipe, u e më shqilë një komët, mërë që a u mërë si njona si tjetër, a s'po mu ik një me dola, a bon mjë bëni biciklës,
Abe me nxis po pres me ku ta marr kerre në vlo, pasha zotën e shipe. Me kerr a disa lezet o mejs, me kerr në policis. Mu shmejt në rrug të larkë ta. Opa, që tu ku ka parking i kerret, ha? A, takshuri mëse ka parku në e kush... A, ka parku mirë që kush si men? Jo, mirë ka parku. Valla mirë i pas kam parku bre, s'ki ast një... Ast... Valla, ketë perfekti kam parku. Thash mëse ka parku në e njën i ketë që unë me nxis pres me avu në e denim. Po që shpëshijet, i kanë parku mirë o vlo, kitë. Tu e një me pas kujdes se ta olon t'jo është policë. Shonk, o, dikush mrena, haha, ploki, e plak! O, gja jam mërë kjo një me. A ta përshëndeti, halo! Qile gjomin? Qile mërë gjomin se penzer, real tine, po t'arka ju në anina. Opa, grafika shqipon është ekstrem, pasha zotin. Far grafiki kam pun? O, tha se pun muja ne me kësy. A, fuck. A, qëfar du. Your shift is over, më tha. Puna jo të kam baru. Dhe me thonë shqipe, që shqikum thonë që une 5 her një ofë punoj. Edhe tash du të me shku shqipe të puna aty edhe me kry punën. Okej, para se me shku shqipe, po kam qef. Që ti mja... Jo mërë kjo është ka ja ku më thonë tiketën ma erë, që ja loj poska. A tja dhonë për një tiket. T'hin pi që nejnë, t'hin ashta... Mos kolla që tu najsen që... Që bau shtjel të punu. Ua, pa ma fut një pinalt. A e kini shlemat! Unë jem sigurim, unë s'ka lida që jem polici, edhe për shlema unë e ju gjobiti. Kush si ka veshët. Dhe më në fund e erdhëm. Mildita, ta bëni! Ta shikajm shipe se sa piki kena mor. End shift. Hajde ta shiri sa piki ku mbo. Mas më thuj që ma shumë minus se sa plus. Shipe më mëse këshur një pazurtin. Ok, shift report, i pensit pensit. Hmm... 193 pik. Wow, e urrit groda. Opa! A tha shipe, ma kanë dhonë radarin që e shikaj sa po ecin kjarat. Dhe me thonë, a ju thash, qa që ma shumë pik që të bëj si polici u mjo për sene. You unlock a new call out type. Call out report speeders. Aha. You unlock at a new neighborhood, Beerfoot Landing. Beerfoot Landing. A beshi një shipe, ma kanë dhonë një radar, me kanë dhonë atë opcionin që mui mi raportu dikush që po e shpete, mi thonë me nolë atje, edhe mu ka hop edhe një fshat, apo një lodgje. Një lodgje ma mirë. A new day in the office, që tash është ditarej po thëtë në punë. Dhe me thonë mas qasoju në kumë shku në shpi, kumë flej tash apet, kumë morë në punë, qështu është e lidhë ke luja. Okej, okay. Okej, okay, tash... Muj me shku të Beerfoot Landing. Dhe me thonë shipe, që tu ne jem konë. Tash muj me shku edhe që tu. Beerfoot Landing. O, oh, amo ku ka not. Ku ka not. Shiftin e not, as më kanë qit. Fuck! Okej. Okay. Sko lidhje me shiftin e notën. O, qashtu be taulant. O, qashtu be. Falbe njerë, falbe bro. Falbe bro njerë. Qysh mërë. O, oh, dhet i akshomit ku ka. Dhet i mbrëmjes. Dhet i mbrëmjes. Kom për mi kom. Solma de pederos. A me shipet që kjo që karë këtu me shiku garant. Po dhe nështë ta me prit dikën ose. Okej okay. Shipet sët na kina me raportu. Ata që po e si në shpit. Që radari. Amo qysh mush me shiku në radar. A qysh sa lezet. Okej okay. Shtijen shuk. Qashtu. Tash na shkajna me një ven edhe i shikojna pi ku mi këshyrë se. Prit. Qysh mui tani mi raportu. Okej, okay, takshyri që tonë, sapi gron 29. Okej okay. Kë 15, qaj shpet ndokot. Niz, ja, ka dal. Ta olon të në midis rrugës, o, policje muna. Që kjo sapi gron 15. Që kjo, a, që kjo, a, që kjo do me mu shumë. A, që kjo do me mu shumë. Jo, iq. A, që mërë farë policje më sumë. Po mui me kry punën. Para me në shqipe ku të më thot mu a kope në radar në ajsen. O, s'ko mujt ku gjohë. Amo, që tu nuk është rruga gjecin shpi. Një alarm o të bon, po të bon një alarm. Ke të bon shqipe një alarm, po nuk e di ku ke, ka cilon se nuk po më kalzon. Ok, shqipe besej se që kjo veni që tu është mirë me kope pak si fshit. Që më dhe kjo gjomon e thujat. Ok, shipe mu më fshap pi që tu mikëshirë tash. Edhe po mu i kam në foto me qita.
25, 30, 25, 25. Amo, tash une... O vlo, unën qëmër farë Mercedes. Amo, unë vlo, nuk jem të ditë sa unë shte lejush me mejtë këtu, që to unën nuk po di. Report, ajt? Minus 5 pik. Fuck! E dita se du të ma shumë, kur ta kalen 50 që nështa. Po ketë mërë po e cënë mirë kje ratë, kur gjonë s'kanë. Shnash, bre. Ajt se e gjojna shipe, e që mështë ja unin. A mujnë me i edhe në Subway? Opa, jo, pëshel ku. Valla, kërkush sënë të esë shpeq. Oh! Që këtë e mshkel. Që këtë e mshkel. A, gjë kam qef me mshkel njerë. Qa po shesë është ti? Mos të që e tu, qa po shesë është lula. A! Që kjo e pa da me mush mdokët. Qaj tjetëre. Që mërë kjo pa një dritë. Një dritë s'pi bon. O shipe, këtë mërë të ecë mirë këta s'po di cilin. Me bon, me qitë në radarë vlo. Këtë po ecën, o shipe këta tamon po ecën. Nashta që po mshojnë mund. Nashta që po mshojnë mund, për që aton po ecin ka dal. Po une si lomër e rartë, ta. Da, që kjo i ku që kom jam mush. Ok, që tu në shqipe rruga, që tu mujnë me e që shpit. Aaaa, 35, report. Minus 5 pik. Po sabre në unën, du të mja bon report, 30 jo, 35 jo. Po këta ma shumë s'pigrojnë. Da, që kjo kom e që shpit në do për. Jo, dhe këtë qashë pigrojnë. O, unë e du të mu fshetë diku në vla. Që tu, që tu garantë. Se kur përmëshojnë ata pe ullin shpecin. Hajta shumë që kjusa po ecë. Hajta shumë që kjusa... Qyre që shpen nga dalësën. Ka dalë po ecë, e me qëllim. Haj që kjuj kalë tërti më spekop 40-in. Jo. Unë e shqipe du të me bon, sa ma shumë pik. Se pa, me bon me mu kry shifti. Se shifti diku 30 minuta. Ish për me mu krytë, dhe me thonë 30 minuta du të me lujtë une për me mu krytë, që ose për 30 minuta une nuk muj me bo pik ta mën shumë keq, marë pika negative. O që ashtu për taksist, që akobe këtu, City Escape for 2 qërë fëshoti jem, që shpja jem o qëtu, që për qëtu në dritore pisha cigare t'inza. Bën me kop që ton në radar. Aaaa, që sa e tu e, co i bi? A, qaj djole ka qitë për logën tu. Po mena se se show ne. Oni mos mu masi frajer o blo dhe këta flokët t'i kje bun. Me njerë po t'a fus. Yes. I have to issue you a ticket for littering, which should cost you up to $25. Why does it cost so much? Because... It's fine. Have a nice day. Nuk po di më shqipet e mija unë cili kjerë. Oh, që kjo do me ecë shpet, që kjo taksisti. 25. 25. Ja, valla, s'pe lull. Iq s'pe uq. Ah, bravo. Që kjo më doko të tesë shumë. Jo, allë kjo 25. A bëllë be vlo me ditë pëse asë një unë s'po esë shumë. 31. Jo, një unë i por asë ka esë ma shpet, ka esë 35 edhe s'ka bon. Këta që esë në 30, këta i që esë du të... Mi prej, që ku e ka parku kjo? Aaaa, dy veta! Aaaa, esën me njerë, esën, dy veta, a di shka da me thonë. Position me njerë. Dy veta unë shumë, ajde njënë t'ja kishëm falë, pësheftas, e kishëm shëllë njënë në synë, vesh, dy veta. Ta shtu. Që këtë jetë, e ja, këtë mirë. Thash më se, okej, 25. Opa, farë për me ndurë, varë s'ta tu, thash i dullë dishka zemra për i venit. A, që tu mush me kopë në radarë, sa të dush? 32. Që ky? 23. Që ky? 22, 25, 26, 27, 78, 30, 30. Aaaa, ta është për diju shqipe për ku mujë mi kopë në radarë, qërë e për qatë e naltë? Ta është shqipe për qatë e naltë edhe... E, para se me i pati nalë, pa shot ishka që t'u bre. A, va, nalë vish pak, e... Kuko që shpam kjur, be. A, qau, kur gjo, have a nice day, kur gjo, vesh do shta me të shyra jeti njona që... M'ka shkrujt njerë mesaj, po ju. 25.
Taksisti, po taksistin ka dal pigron. Qyre kjo qysh po shka nona, është se i mpint më kon. Hajde që kjo ta shojë më spekop. 32 29 36.7 report. Haha, 10 pik. Apo e shipe kopa qa taksist. E u gjipos ka mja thuj taksistit. Ku ta shet nesër me në post, aty në post. Kush mga arë një mesaj pare për mjapin. Ku ta shikon aty. Po kush ma qiti në fot. E ta ullonte e bon punën super. Shpi që tonal për duka, 25. Ndoko që i pe kje kuka, si pe kaloj ka 35-shin. Po duke anë foto me qit. Se pi 30, të me thonë 35 është mirë, 36 du të me njerë me qit. Ok, qka edhe të qaja. Pa pa i të ta, qysh pa më këshyrë, ote. A dish për shka i ka muna qëtë pushkan. A po dush me dit. A, shka i shipe pra të qaja tjetra qa tje. Shiru i shipe pik tu pe shë që ku e ka parkue. Qyre ku e ka parkue bosi. Këti që ti i thajnë bës. Qështu ku ta parkan bosi. Po ma ban mu me Range Rover thyshti se une ma dej në radar. Taksistat. A më do këtë. A o 10 pik. Opa njo njo te e shpit. A që ky. A që ky ja kajti në unën. A. Jo mërë edhe 30 që kur pekaloj kënë shqipte për duka me qitë në foto. A i një tuaj po. Që? 30.5 që 10 pik. Aaaa, unë e pare së pritë qëmë shumë, okej, okay, nice. Dhe me thonë, si pekaloj ka 30, me njerë për duka me qitë në foto. Po be unë e du të mi qitë në foto, be që atje po. A din be unë e sa pare ati kam be. Shumë be kam be pare në konto unë edhe pse jam policë. A di. I du shumë femnat edhe i respektoj. Amo kam respekt për femnat që janë ginger. Edhe me synza, shumë be i du. Qish po menon? Ua menon, menon se ta futa lull, plum lull ballet. Që ky babo dëm ja mush shumë tash që ky. Këshyrne tash, këshyrne sa ja mush. Këshyrne, këshyrne. 18, 20, 22, 23, 24, ja, 25. Qyre për që shpojtë si stabil këtë njejtë. A, që kjo ja ka mush. A, që kjo. E bëmsh me shnetë vlo. Mos i grojtë tjere i rëshu. Mas pëm shu ish mu. E a, a, që kjo, që kjo, që kjo ja ka përfshin. Opa, më falë. E bro, apo të qëtë. Jo, më këtu të kjeta që i pagush. E ku që ja unë, këtë mu në olë. Qashtu, kjo kom ja mush. Jo, që kjo. Ja, që njëna shumë tërë me shkua, shqipe shumë tërë veni, adin s'po ka drita, këtë veni i banesave që shpishini. Kështu që ma mirë përshve ka drita. Me kam po folish, era po t'vjen, era mirë. Me kam po folish, oj zemër, oj zemër. 100 piki ku mbon, oj, për një dit. Para me në shifi, sa është të ma rritë rogën tash. Po sa është të ma zvëglu, nuk i dijet. Hajde sa pi grojsh, hajde ti kombe. Hajde ti kombi. Hajde ti. Që ku ba jep shpikavac. Mare ke ti rok ti. Qysh ashtu. Ta ka dhon lejen me pora. O pa e ka mush. E ka mush. E ka mush. Mos gjuj bër logen tuk. Se të posh. Mos gjuj bër logen. The reason I stopped you is because I saw you littering. Doesn't everyone do that? Gjithkush po dhët e ban këto. Po edhe gjithkush jep dënime. O e vërtit. I'm issuing you a ticket for littering. Which should be about $25. Oh, come on! That's so much money! A e të se më ledhë ishmen, më pisat. Have a nice day. Që mërë taksit e një, dy, tre taksi, me një qyre e taksit e ndebollon pore e. Qyre kjo tjetëri këtu? Qyre kjo Maserati? A, që kjo i ku që i kom jam mu shumë. A pet një femën, ka gjithë për lëk. Na, lo, se du të për të adhon. O, sa e bukur kuka, rëpt. A mi a dhonë mërë dënimin.
That's my stupid too far. I have to issue you a ticket for littering, which should cost you up to $25. Really? That's so much money. Ah, e ka mu shumë që kë. 35 nur. Ku e të shkuaj ti mnone? Ah, minus 5 pik. Për shka, mërë? Unë justify speedin report. Qysh, mërë? Ah, për që mërë ku ko ka speed limiti këtu? Ah, no, në një ko e shatë. Me thonë që ati ku i pas këm qitu në ku ka konë 30, ha? Zona, këtu 35. Ah, okej. Okay. Dhe me thonë ku shetë 36, 36, 37. Ah, kje femna, ja kam lu krevin. Ah, që kjo ko me mu shumë, qyre shqipe, sa ko me jetë që kjo. Ma shpet, 37. Jo, jaran, jo, ku ja kem suj me 37. Qyre që kjo shqipe, ja mu shi 38. Qyre për 35, fix po jetë. Okay. Që kjo ja kam syn shumë. Jo, valla, 35. Okay. Po ec një mërë mëse prit një të kuqen. Se unë jem këtu, unë e këtë jo lojnë. Op! 30... Qyre be fix 35 pëj. Miki pëj. 55! Vav. Kukua, kete mik edhe piradorit, ej. Edhe piradorit kete mik far shpeci. Që kjo e ongre. 35, valla, fix. Your shift is over, officer. A pëshiri shqipe, më tha puna ju, shift yt, apo puna baraj, tash e kryte punën. Okej, okay, tash shqipe përshkojnë apron punën, të këshymi edhe 5, sa pik i kumbon tash. Edhe gjithashtu kanë me midhon 35 pik bonus, për shak se të qky veni, i kum kop disa kera që e në të veçanë. Si për shembull që aton 55, kuku. Mirë moma, ju raft floma. Ta shyre i sa pik i kun bon. E di se mas shumë ti pik unë kun bon pikitve. Ulu, bablak, ka dhe shkuje pas vurte, është mës tak shikajnë shqipët. Ho, oh, dita e mërkur tash. Hajde ta shojmë sa pik. Pa, 200, 168. Uepa, leveli tjetër. U rrit groda, qa ku mor? Tool flashlight ku mor. Flashlight, kësi që bën drit notën. Edhe një kamer për me qitë në foto. Edhe ku mor edhe një call out. Minor accident, ku të bënd një accident me... Me thirë, me bërë apërt aksidentin. A përshu shqipës, shumë sen e jënë të orë të kjo polic. Officers! U ka qelë edhe një rrug tjetër tash. Neighborhood, u ka qelë në Chester. Okej, okay. Që shqeni të e po shqipë, e poët që i morëm që ata që potëm për mi morë. Ta shqipë është puna e re, që shqeni të e po për mi anis punës tre. Ditës tre, është dita e mërkurë. Unë ju falendrej shumë shqipe që i kini këshyrë, unë që tonë pja ullon juve me pon video në rrë dhe që kina me bon, që kina me pon do një aksident, apo ku bedi që ako me ndodhë, mirë po falendrej shumë që i kini këshyrë, më sarën e me loni like, sarën e me loni comment, për apo kire që me ordhë dhe pjesa tjetër, falim diri shumë, unë ju përshëndes edhe do shemi shumë shpejt në video të rrë dhe shemin. Bye bye shqipe!